parashikon rritjen e tarifave të pastrimit dhe si shkruhet në relacion me justifikimin për të mbuluar kostot e inceneratorit të Tiranës. Tarifat e pastrimit sipas këtij vendimi të Këshillit Bashkiak rriten nga 15 deri në 64% për gjitha bizneset, po ajo që është më rëndësishme për gjithë qytetarët, për të paguar koston e inceneratorit në Tiranë, sepse siç po e kuptojmë, fondet nuk ekzistojnë, nuk janë fondet. Nuk ekzistojnë fondet për inceneratorin e Tiranës. Me datën 21/2/2017, Ministria e Mjedisit dërgon një shkresë ministrit Ahmetaj, përsëri shkresën nuk e kemi të ministrit Ahmetaj, po kemi vetëm përgjigjet. Ministria e Mjedisit nuk ka vendosur tavane se nuk do e paguajmë ne, thot Ministria e Mjedisit, nuk ka fonde buxhetore për inceneratorin. Dhe njëherë Bashkia Tiranë do t'i mbulojë shpenzimet, ndërkohë që nga analiza e buxhetit Bashkisë Tiranës nuk ka fonde në buxhetin e Bashkisë Tiranës për inceneratorin në vitin 2017. Dhe sigurisht ligji cakton Bashkisë Tiranës miratimin e tavaneve buxhetore të cilat miratohen dhe Ministrinë e Financave. Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Mjedisit nuk mund të identifikojnë një koncesionar më të sakt se këto të dy që kanë aplikuar, thot Ministria e Mjedisit. O i bën Klodian Zoto dhe Klodian Mërtiri, o nuk i bën asnjëri tjetër në Republikën e Shqipërisë inceneratorët. Kjo është përgjigja e Ministrisë Mjedisit. Projekti, thot Ministria e Mjedisit, përsëri nuk ka asnjë efekt shtesë në buxhetin e shtetit. Përsëri gënjen. Nuk ka asnjë efekt shtesë në buxhetin e shtetit dhe nisemi me koston 90 milion euro. Nuk paguhet nga transferta e pakushtëzuar, thot. Me datën 28/2/2017, Ministria e Mjedisit i dërgon një shkresë përmes Alqi Blakos, kryetarit të Bashkisë Tiranës, ku i kërkon që të miratohen procedurat koncesionare shkresa 54/74 fraksion 26. Ministri Ahmetaj i kthen një përgjigje Ministrisë Mjedisit dhe i thot, duke qenë dhe njëherë kjo, mbas një viti përsëri për herë të pestë, duke qenë se në studimin e fizibilitetit shpreheni se qarku i Tiranës është financuesi dhe përfituesi, ndërkohë siç u shpjegoi Qarku i Tiranës, Bashkia e Tiranës nuk i ka fondet. I këtij projekti ne kërkojmë nga ana juaj miratimin me shkrim nga ky qark, referuar modelit financiar që do të ndiqni. Bashkia e Tiranës i kthen një përgjigje me shkresën 32/75 sekretarit përgjithshëm të Ministrisë Mjedisit Alqi Blako, se është parimisht dakord për sa i përket rolit të saj. Ndërkohë që unë kam këtu shkresën e kryetarit të Bashkisë Tiranë për këtë çështje dhe kryetari i Bashkisë Tiranë, i cili dërgon një shkresë që merr përgjegjësi për inceneratorin e Tiranës, kalon kompetencat e tij, thot Kontrolli i Lartë i Shtetit. Kryetari i Bashkisë Tiranë është përgjegjës vetëm për Bashkinë Tiranë, nuk është përgjegjës për qarkun Tiranë. Ka marrë përgjegjësi financiare që nuk i takojnë. Kryetari i Bashkisë Tiranë ka shkelur ligjit për financat publike dhe menaxhimin e shpenzimeve buxhetore. Ka marrë përgjegjësi jashtë tavaneve buxhetore për një projekt që nuk dihet sa është kosto. Kryetari i Bashkisë Tiranë më e rënda ka dërguar një shkresë në emër të tij dhe ka marrë përgjegjësi dhe autoritet të Këshillit Bashkiak në Tiranë. Kryetari i Bashkisë Tiranë është përgjegjës për propozimin e buxhetit të Këshillit Bashkiak Tiranë. Këshilli Bashkiak Tiranë është përgjegjës për miratimin e buxhetit, ai angazhohet financiarisht për vendimet të Këshillit Bashkiak të Tiranës për vitet në vijim, ndërkohë që nuk i ka fondet. Kryetari i Bashkisë Tiranë bën katër shkelje me shkresën që nis, e vërtetuar kjo nga raporti i Kontrollit të Lartë të Shtetit, i cili i është dhënë këtij komisioni hetimor dhe ne e disponojmë. Për të vijuar Ministria e Mjedisit dërgon përsëri një shkresë ku kërkon miratimin duke i kërkuar edhe njëherë dakordsinë. Ministria e Financave dërgon një shkresë Ministrisë Mjedisit ku i thot: "Kontrata koncesionare ka dy riske shumë të mëdha. Kontrata koncesionare ka riskun e kursit të këmbimit dhe riskun e inflacionit." Dhe përsëri i thot duhet merrni miratim nga të gjithë bashkitë e qarkut Tiranë, jo vetëm nga Bashkia Tiranë. Ja rikujtojnë dhe një herë që jeni duke shkelur ligjin, po cënoni autonominë vendore dhe ligjin për funksionet e pushtetit vendor dhe po merrni përgjegjësi që nuk ju takojnë. Unë kam këtu kontratën koncesionare, të cilën e kemi analizuar në detaje. Nuk kam parë me aq kontrata, pa kontrata sa kam lexuar unë, aq sa ditë lexojmë ne me kulturën tonë juridike modeste. Kontrat më diskriminuese për shtetin shqiptar se kontrata e inceneratorit. Kontrata e inceneratorit Tiranë është në euro.
Nuk kam lexuar kontratë tjetër në euro, mund të ketë kontrata tjera në euro, ndryshon sipas kursit këmbimit. Është një risk i shtuar, kontrolli i lartë i shtetit ka gjetur shkelje, unë do t'ja u lexoj pak më vonë këtë. Kontrolli i lartë i shtetit thotë që risku i kurseve të këmbimit i ka kushtuar qeverisë shqiptare një kosto shtesë që unë do t'a prezantoj më vonë. Kontrolli i lartë i shtetit thotë që kontrata merr përsipër inflacionin. Çfarë ndodh sot që kemi një inflacion 3.6% dhe që pritet të rritet, siç thotë qeveria, është normale, ndodh gjithë botën. E dini çfarë ndodh? Pagesat e inceneratorit Tiranë sot indeksohen me normën e inflacionit. Çdo ditë i paguhet ndryshe inceneratorit Tiranë, sepse kështu e kanë shkruar në kontratë. Ministri i Financave asaj kohe ka ngritur këtë shqetësim. Nuk është marrë parasysh. Ministria e Mjedisit i dërgon shkresë përsëri Ministrisë Energjetikës për shitjen e energjisë, duke qenë se është përgjegjës për politikat energjetike. Kemi një memo nga grupi i komisionit, zonja Ballgjini do të vi këtu, do ta pyesim si dëshmitare drejtuar ministrit Lefter Koka, po njëkohësisht sigurisht zoti Alqi Blako i përfshirë si në çdo procedurë, ku paraqitet vlerësimi i procedurës paraprake, dhënia me koncesion, ku ipet një sugjerim për të vazhduar pavarësisht gjithë këtyre problemeve procedurës. Bëhet shpallja publike e koncesionit në datën 16 prill 24 dhe njëkohësisht bëhet dhe botimi në Gazetën dhe Ekonomist, ku ne kemi një urdhër pagese për 6500 pound dhe përmend këtë sepse është një element shumë i rëndësishëm, urdhri pagesës për dhe Ekonomist, sepse ndërkohë që procedura është hapur me 24 i shtati, procedura është mbajtur hapur vetëm 36 ditë. Sipas legjislacionit, procedurat ndërkombëtare duhet të jenë të hapura 52 ditë, që t'i lejojnë të gjithë ofertuesve ndërkombëtar që të paraqisin oferta serioze, sidomos për projekte të cilat shkojnë në 430 milion euro, është e nevojshme që të kemi studime të plota. Nuk lejohet, 36 ditë mbahet hapur në Gazetën dhe Ekonomist mbas një pagese 6500 pound që bën qeveria shqiptare duke shkelur përsëri po vetë ligjin. Proces verbali i takimit të Komisionit Vlerësimit Procedurës Koncesionare, depozitohen ofertat për dhënjen me koncesion dhe ndodh mbledhja më e shpejt e procedurës koncesionare. Fillon orën 11, mbaron orën 11:05. Paraqiten vetëm dy përfaqësuesit që unë lexova në fillim, kompania Energy Recuperator me zotin Klodian Zoto, Pol Vurth, i cila sipas asaj që ju tregova zonja Flutur Ashka shkoi në adresën e shënuar në dokumentat e koncesionarit dhe është një apartament ku nuk banon askush në Amsterdam në Holland. Nga Bashkia Tiranë papritur në datën 31/7 dërgohet një shkresë dhe thuhet si rezultati i njoftimit për hapjen e procedurës koncesionare dhe thuhet që do tërheqim nga procedura koncesionare përfaqësuesin tën, zotin Taulant Tusha, në mos gaboj, sepse ekziston një VKM që pezullon të gjitha procedurat e koncesionit në vitin 2017. Pra Bashkia Tiranë për një periudhë kohë nuk kishte përfaqësues të saj në këtë komision. Komisioni i dhënjes së koncesionit i dërgon një letër Klodian Zotos, ku i thotë ke fituar koncesionin. Mbas gjithë këtyre që un lexova, mbas një viti shkresash, ministrash që thonë jo, që nuk ekziston, që nuk ekzistojnë fondet buxhetore, që po shkelni ligjin, që kryetari i Bashkisë Tiranë shkel ligjin, miratohet procedura koncesionare dhe njoftohet fituesi. Ministria e Mjedisit ka paraqitur si ministër me vendimin numër 1 të kësaj date se kjo kompani është fituese, por çfarë ndodh? Në qoftë se Bashkia Tiranë kishte tërhequr përfaqësuesin e saj zotit Taulant Tusha nga komisioni i koncesionit, zoti Taulant Tusha tashmë e ka firmosur këtë koncesion. Pra, megjithëse ishte tërhequr nga procedura, ka shkuar dhe ka miratuar këtë koncesion. Ministria e Mjedisit i njofton APP-n për fitusin, Ministria e Mjedisit dërgon edhe avokaturës shtetit kërkesë për sa i përket kontratës koncesionare që unë lexova këtu më poshtë, do vi avokati i shtetit, kemi dhe mendimin e avokatit të shtetit, do shohim se sa janë marrë parasysh kërkesat e avokaturës shtetit për këtë kontratë abuzive, ku të gjitha risqet i mban shteti dhe asnjë risk nuk mban koncesionari, dhe më pas publikohet kontrata e nënshkruar nga të gjitha palët. Harrohen të gjitha shqetësimet që ishin ngritur në këtë një vit e gjysmë dhe konsiderohet sikur kjo është një procedurë normale koncesionimi. Ndërkohë çfarë ndodh? Mbyllet Porto Romano. Me një vendim abuziv mbyllet Porto Romano. Edhe këtu kemi një tender ku shfaqur, ku shfaqet sigurisht zoti Klodian Zoto, përfituesi i këtij tenderi. Dhe mbas vendimit abuziv, siç u ngrit në këmbë Bashkia
Elbasan, që Qazim Sejdini, brënda ditës e nisi shkresën dhe tha kemi gjendje emergjence, op, ngrihet bashkia Durrës. Vendimi numër 533 i Këshillit Bashkiak Durrës që shpall emergjencën mjedisore në fushën e menaxhimit integruar të mbetjeve, kërkohet që të shpallet emergjenca te komiteti menaxhuar i menaxhimit integruar të mbetjeve, të gjejmë thot papritur një metodë alternative se nuk e din ka apo s'ka metodë alternative dhe kërkohet mbështetje nga kryetari i bashkisë.